Mishdhirë News, përshëndetje, ne vim një me informacionet më të fundit, patjetër edhe sot për rreth 2 orë do të ndjekim edhe gjithçka do të ndodhë në kohë reale. Prokuroria e posaçme ka mbyllur sot zyrtarisht hetimet dhe dërgon për gjykim dosjen për privatizimin e kompleksit Partizani. Ish-kryeministri Sali Berisha nuk u paraqit në zyrat e SPAK për të firmosur mbylljen e hetimeve, por dërgoi avokatët. Avokatët e ish-kryeministrit u paraqitën në SPAK për të firmosur edhe për të, si dhe për të tërhequr të gjitha aktet hetimore. Ndërsa në orën 9 në dyert e SPAK mbërriti edhe mbrojtësi ligjor i Xhimi Begea, por për të kryer të njëjtën procedurë. Prokurorët Arben Kraja dhe Enkeleta Milonaj kanë thirrur sot edhe Jamarbër Maltezin që po ashtu do njëhet me përfundimin e hetimeve. Deri tani, për dosjen Partizani që ka të bëjë me aferën e privatizimit të kompleksit sportiv dhe më pas ndërtimin e 19 kullave, janë marrë të pandehur 5 persona. Mirë, me njëherë pas procesit ditën e sotme në SPAK, në fakt u duk vetëm thjesht një proces procedurial, ku palambrojtëse e zotit Berisha ka tërhequr dosjen dhe ka firmosur për të, zoti Berisha, kryetari i Partisë Demokratike, ka mbajtur edhe një komunikim me gazetarët. Në lidhje me këtë komunikim, kam në studio Ardit Hoxhën. Ardit, faleminderit që erdhe. Përshëndet e lirë, mirë se dëgjoj. Cilat ishin pikat kryesore ku ndal gjatë komunikimit me gazetarët zoti Berisha, Ardit? Katër janë çështjet të cilat do doja t'i veçoja në atë konferencë të zotit Berisha. Fillimisht çështja që ai parashtron gjithmonë, pra mbrojtja publike që bën pothuajse në çdo komunikim, dalje, intervistë apo po themi tretim që ju bën qytetarëve qoftë në mbrëmje në mini protestën që organizohet poshtë banesës së tip apo edhe në tubimet e mëdha që ka organizuar Partia Demokratike përgjatë këtij viti dhe kjo ka të bëjë me shpallin e zotit Berisha të pafajshëm në të gjithë akuzën që ka ngritur SPAK ndaj tij lidhje me kompleksin privatizimin e kompleksit Partizani. Edhe këtë herë ka bërë një parashtrim dhe një përsëritje të gjitha argumentave që sipas zotit Berisha dhe avokatëve të tij rrëzojnë të gjithë akuzën dhe pretencën e prokurorisë së posaçme që e akuzon atë si për korrupsion pasiv. Çështja tjetër që sigurisht e ngritur nga gazetarët pasi është një nga temat kryesore të opozitës ditët e fundit ka të bëjë me kontaktet që ka opozita me Partitë Demokratike me pjesë të tjetër të opozitës, pra të aleatëve, partitë të tjera, duke nisur që nga Partia e Lirisë apo edhe partitë të tjera më të vogla, të cilat tradicionalisht kanë qenë në krah të Partisë Demokratike të paktën në 10 vitet e fundit, edhe pse disa prej tyre her pas here largohen dhe afrohen në varësi të qasjeve dhe ndryshimeve dhe zhvillimeve të brendshme të opozitës. Meqense disa largohen edhe afrohen, siç e the ti sot, u qartësua se me kë do të bashkëpunojë Partia Demokratike. Është ende shumë herët. Noka është takuar me Medën, po të tjerë. Është ende shumë herët, në fakt, për të thënë se kush do të jenë aleatët e zotit Berisha në zgjedhjet e ardhshme, si do të jenë ata në listë me zotin Berisha, do të jenë në një listë me vete apo teknikalitetet e tjera të cilat sot që flasim ka disa indicia apo informacione, por që është ende shumë herët për t'i thënë pasi nga tani dhe deri në pranverën e ardhshme apo po themi rreth shkurtit të vitit të 2025 pritet që të ketë ndryshime dhe shumë pal do ndryshojnë qendrimet nga ato që mund të ketë tani në varësi të aktualitetit politik, por edhe të interesave që secila parti dhe kryesisht Partia Demokratike do të ketë. Përveç kësaj, sigurisht nuk ula pa përmendur edhe tema e javës së fundit, ajo që ka të bëjë me shtetin Bektashi, ku në fakt për herë të parë zoti Berisha deklaroi që nuk ka pasur asnjë lloj po themi informacioni, kërkese apo ideje të diskutuar për një shtet të tillë të ngritur brenda territorit të Shqipërisë, pra në një pjesë të kryeqytetit të Tiranës, për gjatë gjithë kohës që zoti Berisha ka qenë në krye të shtetit. Dhe këtu përmendi si pjesën kur ka qenë president 92-97, por edhe pjesën që ka qenë kryeministër nga 2005 deri në 2013. Siç duket është një ide e hedhur apo e kërkuar vetëm pas vitit 2013 kur zoti Berisha sigurisht nuk ka pasur më akses në informacionet konfidenciale apo po them këtë lloj informacioni që qarkullon në korridore shumë të ngushta të pushtetit apo dhe të pra është distancuar, ama ka mbajtur një qendrim për sa i përket projektit kryeministrit Rama, çfarë ka thënë? Opozita në fakt duke nisur që nga zoti Berisha, zoti Meta apo dhe të tjerë zëra publik të opozitës që janë deklaruar janë shprehur kundër kësaj ideje,
për një sër arsye, është duke nisur që nga rreziku se mund të cenohet bashkëtesa ndërfetare në Shqipëri, apo edhe precedente të tjera të rrezikshëm që mund të krijohen duke marrë këtë shtet si shembull, që pastaj mund të përdoren për nga shtetet e tjera, apo edhe në Kosovë, ku po themi mund të ketë rrezik që të njëjtën gjë të bëjnë komunitetet caktuara fetare, jo vetëm Kosovë, por edhe ndoshta edhe në shtetet e tjera. Këto janë, ka qenë disa nga argumentet kryesore që e kundërshtojnë, por thënë këtë, do duhet të cilën në vëmendje që nga një pjesë e madhe e aktorve dhe faktorve të opozitës, kjo është nënvlerësuar si nisën, duke cilësuar si një hap tjetër, vetëm me karakter propagandistik nga majoranca dhe nga kryeministri Rama, që nuk synon gjë tjetër përveç tyre, por thjesht të devijoj temën kryesore të diskutimit publik nga aferat apo akuzat për korrupsion që bëhen ndaj qeverisë, të devijohet dhe të gjithë të debatojnë dhe të flasin për një çështje që sipas tyre në finale nuk do të prodhojë dhe nuk do të konkretizohet. Po, Ardit, ndalemi edhe pak tek aleatët e Partisë Demokratike. E the pak më parë, do të shihet se kush do të bashkunoj me të, ama është e sigurt, do kemi pasur një takim zotit Noka me zotit Meta, është konfirmuar bashkunimi edhe në këto zgjedhje, sigurisht që ka teknikalitete që mbeten ende për të qartësuar, siç thatë ju, listat veçmas apo njëjt. Po ndërkohë ditën e sotme duket se zoti Berisha e dha një lajm apo jo, zoti Meta do të jetë në listën e mbyllur, ë? Jo. Jo? Jo, tamam, po themi, apo jo, 100% në këtë formë, pasi nga ana tjetër, Ilir Meta, ditën e djeshme në komunikimin dhe në konferencën që pati me gazetarët, ka deklaruar që prirja e tij, apo qasja që ai ka, është që të dalë me logon dhe siglën zyrtare të Partisë Lirisë, një parti e cila në fakt përveç proceseve të pjeshme lokale dhe zgjedhjeve të 14 prill 2023 nuk është testuar në një proces elektoral në zgjedhje për parlamenti, pasi u rithemelua, po themi, apo ju ndryshua emri Lëvizjes Socialiste për Integrim në Partia e Lirisë që përkoj dhe me rikëthimin e Metës, pas zgjedhjeve të 25 prillit 2023 dhe ndoshta edhe për këtë fakt, Ilir Meta nuk do pranoj apo nuk do të shkoj drejt këti varianti që Partia e Lirisë të mos jetë si një logo më vete në zgjedhjet e pranverës së ardhshme. Gjithsesi, sikurse e thash, është ende shumë herët për të folur për këtë aspekt, nëse Meta do të jetë në listë mbyllur tek lista e Partisë Demokratike, nëse do jetë në listë hapur aty, nëse do ketë listë më vete, pra janë të gjitha kartat dhe të gjitha variantet janë të hapura. Ajo që duhet theksuar dhe që është e sigurt që mund ta themi sot është se Ilir Meta sot që flasim në Partinë Demokratike, ka kuotat e aleatit më të besueshëm. Pra nëse, po themi nga viti 2000, apo edhe ndoshta më herët, deri në viti 2021, aleati më tradicional dhe më i besueshëm që kishte qenë gjithmonë në kratë Partisë Demokratike, është konsideruar Partia Republikane dhe ndonjë parti tjetër qardhazje djath, me prirje të djath, në 2 apo 3 vitet e fundit, këtë rol e ka marrë Partia e Lirisë. Pse? E ka marrë për disa arsye. E para për raportin mjaft të ngushtë që vetë dy kryetarët e kësaj partie, zoti Meta nga një anë dhe zoti Berisha nga ana tjetër, kanë sidomos në 7-8 vitet e fundit, sepse dim që edhe më herët kanë qenë armiq të përbetuar, por në 7-8 vitet e fundit kanë një raport shumë të afërt. Arsyeja tjetër, lojalitetin mjaft të rrept që po themi Partia e Lirisë ka treguar ndaj subjektit të rithemeluar nga zoti Berisha, që vetëm para disa muajsh mori logon dhe siglën zyrtare të Partisë Demokratike, e thënë thjesht dhe ndryshe, në momentin më të keq dhe më të vështirë për Sali Berishën, kur i duhej një logo, një sigël partie për të futur në zgjedhjet e qoftë gjashtëmarrëse të pjeshme apo edhe në zgjedhjet lokale të vitit të shkuar. Ilir Meta ishte i pari që i qëndroi dhe i ofroi, po themi, mundësinë të pasurit një logo, por më shumë se kaq të pasurit një komisioneri në komisionet zonale të administrimit zgjedhor apo dhe komisionet zgjedhore. Për këto arsye, Ilir Meta sot shikohet si, po themi, aleati më besnik edhe ndoshta partia ndaj të cilës zoti Berisha dhe Partia Demokratike në thonjza mund t'i jetë ndoshta borxhlie për procesin e ardhshëm. Por se si do të kthehet ky borxh, gjithmonë e them në thonjza fjalën borxh, nga zoti Berisha tek zoti Meta mbetet për të parë, sepse së pari të dyja do të shohin interesat e tyre politike, pra çfarë i leverdis më shumë Partisë Lirisë, çfarë i leverdis më shumë Partisë Demokratike, dhe duke parë këtë leverdishmërinë të dyja partie,
do të bëjnë dhe konkluzionin nëse interesat e dyja partive përputhen dhe që të jenë unison të krimit e një interesit të përbashkët të opozitës që qëllimi kryesor sigurisht do duhet ta kenë për fitoren përballë Partisë Socialiste në zgjedhjet e ardhshme. E kuptova, Ardit. Është folur sot gjatë konferencës me Berishën për drejtuesit e qarqeve. Ditëve të fundit kanë qarkulluar video në fakt ku ka pasur jo pak tensione. Drejtuesit e seksionit në Lezhë duket se kanë pretendimet e tyre për sa i përket zotit Gjekmarkaj. Ndërkohë zoti Noka me njëherë pas këtij takimi ka thënë se asgjë s'ka ndodhur, gjithçka është më se normale. Zoti Berisha pati një qëndrim lidhje me këtë? Shikon, për zoti Berisha në fakt ky debat për drejtuesit politiku mbyll një ditë pasi i caktoi drejtuesit politik, për shkak se nëse do të kthehemi pak të kujtojmë momenti kur janë emëruar apo janë shpallur drejtuesit politik që ka qenë emërkura e përpara 2 javëve në mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike, fill pas asaj mbledhje, zoti Berisha ka zhvilluar një takim të parë me drejtuesit politik ku çfarë ka bërë? Ka bërë një mbrojtje publike për secilin nga këta drejtues politik duke i krahasuar me drejtuesit politik të Partisë Socialiste. Por kjo nuk është vetëm një mbrojtje, kjo është dhe një mesazh që zoti Berisha tentoi t'u japë të gjithë strukturave, të gjithë militantëve, mbështetësve të Partisë Demokratike, që këta janë njerëzit që unë kam zgjedhur dhe me këta njerëz ne do të shkojmë në fushat dhe do tentojmë të fitojmë në procesin e ardhshëm elektoral. E pritshme kjo. Ky reagim i liderit i kryetarit të partisë është më se e kuptueshme, po çfarë prodhoi emërimi i këtyre drejtuesve? Se jo vetëm Lezhë, sipas informacioneve të pakonfirmuara ka pasur debate. Po thuajse në të gjitha qarqet. Ta garantoj unë që në informacionet që më kanë ardhur të paktën 2 javët e fundit, nuk ka një qark ku nuk ka pak kënaqësi, nuk ka pak kënaqësi dhe nuk ka pasur debate qoftë gjatë momentit të shpalljes së drejtuesit politik apo edhe prezantimit të tyre. Ku do ka pasur pak kënaqësi. Por pse u bë lajm në thonjza dhe pse u bë kaq mediatike Lezhë? U bë mediatike për faktin e thjesht që gjatë momentit të prezantimit të zotit Gjekmarkaj në praninë dhe të zotit Noka dhe drejtuesve të tjerë të Partisë Demokratike, kishte kamera dhe kishte gazetar. Pra, nëse në qarqet e tjera, po them Fier, Berat, Elbasan, Shkodër, Kukës, po të doni juve, Tiran, Durrës, Korçë, po thuisë në digjita qarqet, ka pasur debate dhe diskutime brënda strukturave të Partisë Demokratike, nuk janë bërë shumë mediatike dhe publike, për shkak se kanë mbetur aty pra diskutime të brëndshme partijake, ndërsa në Lezhë kishte një pranit gazetarve lokale aty që më pas u amplifikua gjithë situata dhe gjithë, po them, sot nuk ka reaguar në lidhje me këtë. Jo, nuk ka pasur sepse ashtu sikurse e theksova në fillim të përgjigjes. Për zotin Berisha, ky debat lindi të mërkurën dhe u mbyll të enjtën me të gjithë mesazhin që u drejtoi demokratëve dhe nga ai moment për zotin Berisha tashmë çdo demokrat që mbështet Partinë Demokratike do duhet të vihet në thonjza nën rreshtin që do të drejtohet nga secili prej këtyre 12 drejtuesve politik për të prodhuar rezultatin në zgjedhjet. Faleminderit, faleminderit shumë për gjithë informacionin. Do të vijmë tej, gjykata themelore e Prishtinës vendosi ta shtyjë seancën fillestare në rastin Bajnska kundër 45 akuzuarve për terrorizëm dhe për vepra të rënda kundër kushtetutës së Kosovës, përfshir Milan Radojčić, ish nën kryetari listës serbe. Një seancë e re u caktua më 9 tetor pas kërkesës së 3 avokatëve të akuzuarve që gjenden në paraburgim. Ata donin më shumë kohë për të përgatitur. Shumica dërmuese të akuzuarve ndodhen në arrati. Kujtojnë prokuroria kërkoi që seancat shtyhej vetëm nëse të pandehuri do të pranonin fajsinë, gjë që nuk u pranua nga gjykatësi. Megjithatë, të pandehurit do të deklarohen rreth të fajsisë në seancën e re muajin e ardhshëm. Kjo seancë vjen një ditë pas përvjetorit të sulmit në Bajnsë në veri të Kosovës, kur një grup i armatosur serb sulmoi policinë dhe vrau rreshterin Afrin Bunjaku. Mirë, për detajet të tjera për sa i përket kësaj seance, e cila duket se nuk ka zgjatur gjatë, madje është të shtyrë, do të kemi një komunikim drejt për drejt me zotin Tauland Hodaj, avokat. Avokat Hodaj, përshëndes, faleminderit. Faleminderit, përshëndetje edhe juve në studio. Unë e bëra një përmbledhje të asaj që ka ndodhur në vijat përgjithshme në seancën e ditës së sotme. Na ka shpëtuar ndonjë detaj? Po, ti shumë mirë e bëre një hyrje edhe sa i takon aspektin e gazetarit. Më tani unë më kjo jap më shumë informata në aspektin juridik. Po. Në Kosovë procedura penale është e tillë që pasi të ngritet akta akuza,
caktohet seanca fillestare, ku në seancën fillestare shihet nëse palët janë pajisur me prova dhe dhe deklarohen të akuzuarit në lidhje me pranimin e fajësisë apo mos pranimin e fajësisë. Ky rast është një rast shumë kompleks, voluminoz dhe shtoja faktin të që 42 të janë nuk kanë ardhur, nuk janë paraqitur në një gjykim sepse janë arratit dhe të mbrojtur nga shteti serb, domethënë kanë qenë vetëm 3 të akuzuar të pranishëm në seancë. Është pritur që do të ketë vënesë apo do të ketë kësik për përpjekje nga avokatët mbrojtës që të vënojnë procedurën. Dhe një gjë e tillë ndodhi ku ata u ankuan që si kanë pranuar shkresat edhe fizikisht në mënyrë që të deklarojnë rreth fajësisë ose jo, që janë to gjëra standarde që avokati kërkojnë, por unë po shpresoj që prokuria dhe gjykata në të ardhmen të jenë më të përgatitura dhe të mos lejojnë kësi zvarritje, sepse kështu mundën pafundësisht të vazhdojë dhe është jetike për Kosovën që të procedohet ky rast sa më shpejt në mënyrë që të ketë një verdikt, sepse këto prekët edhe interesin nacional i Kosovës dhe siç kemi parë deklarimet e fundit nga Bashkimi Evropian, ata presin një verdikt të gjykatës në mënyrë që të merren masa ndaj Serbisë. Po, zoti Odaj, ka qenë një seancë le të themi më se normale apo është shoqëruar me masa të rrepta sigurie? Çfarë ka ndodhur ditën e sotme? Po, masat e sigurisë normal ka qenë të rrepta, por edhe kjo vlerësohet në aspektin e sigurisë nga ata që janë të tjerë. Nuk ka ndeshka shumë e jashtëzakonshme, sepse ka pasur dhe rastet e tjera kur të shumë të rrezikshëm janë në sjellur në gjykat. Ndoshta një detaj këtu me dhënë, sikur të jenë në Shqipëri, këtu te na ekziston prokuria speciale, po nuk kemi një gjykat speciale, po kemi një departament special që funksionon në kuadër të gjykatës së Prishtinës dhe kjo mirret me gjithë veprat penale që janë te prokuria speciale, pak a shumë sikur spaku i Shqipërisë. Dhe kjo ka kompetencën, do të thonë, mirët me krimet më të rënda, terrorizmi, krimet e luftës e kështu me radhë. Normal gjithmonë kur kemi raste të tilla, edhe niveli i sigurisë është më i lartë. Po, avokat Odaj, edhe diçka tjetër, nëse do të bëjmë një përmbledhje, janë 45 persona të cilëve i është komunikuar akuza. Sa prej tyre janë arrestuar, sa janë shpallur në kërkim, sa ishin ditën e sotme prezent në seancë? Na thuaj diçka më shumë lidhje me këtë. Janë 45 të akuzuar, dhe me thonë këta që jenë njohur për organet e drejtësisë. Po, si që se, këtu ka pas edhe shumë persona tjerë të cilët ende nuk janë identifikuar. Dhe me thonë, janë 44 persona individuale dhe një kompani që akuzohen. Prej të tyre, 41 persona dhe kompania nuk janë paraqitur në gjykim, ndërsa 3 persona që janë në zonë në duke kryer veprën terroriste, ata që janë në paraburgim, ata janë paraqitur në gjykatë. Dhe tani nga sot që diskutu, do të veçohet procedura për këta të tre, që do të procedohet sa më shpejt, ndërsa këta që janë arrati dhe nuk janë paraqitur në gjykatë, do të procedohet në gjykim në mungesë, po procedurë tjetër e veçantë. Po, avokat, është konfirmuar se janë jashtë kufive të Kosovës, ka indicie se ku mund të jenë ato, pra si do të funksionojë, le të themi, ekstradimi, çfarë masash janë marrë nga ana e gjykatës, nga ana e autoriteteve në lidhje me ata që janë shpallur tashmë në arrati? Nuk ka indicie, këto ka edhe publikime dhe deklarata, po edhe ka edhe fakte shtetërore, sepse ata në Serbi dhe Serbia dhe në asnjëherë nuk e ka mohuar, po në fakt edhe ka pranuar që vetëm formalisht e ka marrë pyetje Radojçiçin dhe e ka liruar më një herë, pa marrë parasysh që kjo është një vepër e rënë terroriste, të gjitha i marrë armatin, do të gjithë janë në Serbi, u të mbrojtura nga shteti serb. Nuk flas vetëm për Radojçin, flas edhe për të tjerët. Pra, të gjithë ata që janë shpallur në arrati, është konfirmuar që janë në Serbi apo jo? Po, në Serbi. Ata mund të jenë edhe në Rusi, por shumica janë në Serbi dhe shteti serb i mbron, sepse në të fundit kudo që do hasen, në shtetet që bashkunojnë me jurisdikcionin në Kosovës, ata potencialisht mund të arrestohen dhe ekstradohen në Kosovë, sepse janë shumica atyre janë në listë e Interpolit. Domethënë Kosova ka bërë kërkesë dhe është lëshuar fetërshtimi ndërkombëtar apo red notice, ku kudo që të do të hasen ata do duhet të arrestohen dhe ekstradohen në Kosovë. Rrjedhimisht Serbia nuk i respekton kërkesat e Kosovës dhe për këtë që të gjithë janë në Serbi, sepse nëse shohim arsyetimin e Artakuzës dhe provat shihet në dritë të diellit që shteti serb është implikuar, sepse ata janë përgatitur në institucionet e ushtrisë të Serbisë, armatimi është i ushtrisë së Serbisë,
pastaj kanë pas takime me presidentin e Serbisë, me shefin e shërbimit sekret, pak para ngjarjes së kështu me radhë, po fatkeqësisht jemi ku jemi që nuk mendoj që duhet të jetë edhe përgjegjësia e shtetit serb në institucione të tjera. Po kjo do të besoj do të vërtetohet pas këtij gjykimi. Po patjetër. Avokat, ju e njihni mirë dosjen. A më thua dot personat e shpallur në kërkim janë edhe personat kryesor, pra organizatorët e sulmit të 24 shtatorit në bankë? Po, si një ndër organizatorët kryesor është Radojçi, që ka qenë kryetar i listës Sakska dhe bashkëpunëtori i afërt i presidentit të Serbisë Vučić, që ai ka marrë vetë përsipër, publikisht ka thënë unë kam qenë organizator. Ai ka thënë unë konsideroj që ai ka qenë një ndër organizatorët, por i ndihmuar nga infrastruktura e komplet shtetit serb. Ai ka dhënë më herët, janë identifikuar 44 persona. Po. Deri më tani dhe që përveç Radojçiçit janë edhe 14 tjerë që janë në Serbi, dhe më hënë 4 të njo, 3 janë arrestu dhe një person juridik është kompani që i vjen 45 komplet të tjerë. Po, ata janë pjesë e strukturës që kanë qenë prezent, po përveç këtyre që janë akuzu, mendoj që ko, edhe njerës të establishmentit apo një hierarkinë e shtetit serb që janë të implikuar dhe do të duhet besoj në një të ardhme që institucionit e sigurisë të Kosovës dhe Lisbatuse të identifikojnë atë lidhjen e tyre dhe të paraqesin qoftë me një akt akuzë ose me një raport për se çka ka ndodhur. Po, tani u bye si avokat, zoti Hodaj. Do të zgjas shumë ky proces, a do të vendoset ndonjëherë drejtësi? Fatkeqësisht në Kosovë procedurat marrin shumë kohë, stërvonojnë, janë tepër të stëngarkuara në aspektin procedural dhe pastaj nëse ka avokat mirë dinë mi shfrytëzu këto zbrastira ligjore dhe e vënojnë në procedurën gjyqësore. Por në këtë rast unë konsideroj që është e pafalshme për vetë institucionet, gjykatën dhe prokurinë që të përgatiten në nivelin e dyur dhe mos të lejojnë stërzgjatjen e procedurës, sepse avokatët kanë atë të drejtë dhe mund të bëjnë një gjë të tillë. Por këta duhet të jenë të përgatitur që të jenë të përgjigjen dhe të respektojnë kodin penal dhe kodin e procedurës në që të veprojnë shpejt. Faktet janë, provat janë shumë të bollshme dhe besoj masi e kanë dhënë rastin, një gjykim për këta tre, besoj që duhet të mirej në çështje muajsh, e cika edhe më herët se kjo është interes nacional i Kosovës, se është duke pritur ose të paktën arsyetimi zyrtar i Bashkimit Evropian, nëse janë duke pritur një vendim të gjykatës së Kosovës në mënyrë që të mirën masa ndaj Serbisë apo të shihet kush ka qenë përgjegjës. Avokat, faleminderit shumë, duroj punë mbar. Faleminderit edhe juve, gjë të mira në Tiranë. Ne do shkëputemi vetëm për disa minuta publicitet, rikthehemi e flasim për zhvillimet më të fundit të aktualitetit, përfshirë këtu edhe politikë. Rikthehemi, nuk kemi komente në këtë fazë, mbështesim tolerancën dhe dialogun ndërfetar. Kështu shprehet delegacioni i Bashkimit Evropian për Euronews Albania mbi idenë e krijimit të një shteti bektashi në Tiranë. Ndjekim materialin, rikthehemi. Delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë ka reaguar për planin e publikuar nga kryeministri Rama pak ditë më parë për krijimin e një shteti bektashi. Pas interesimit të Euronews Albania, delegacioni i Bashkimit Evropian thotë se nuk ka komente në këtë fazë dhe se mbështet tolerancën dhe dialogun ndërfetar. Nuk kemi komente në këtë fazë. Liria e mendimit, ndërgjegjes dhe fesë është e sankcionuar në nenin 10 të kartës së Bashkimit Evropian për të drejtat themelore. Në përgjithësi, Bashkimi Evropian mbështet tolerancën dhe dialogun ndërfetar. Bashkimi Evropian nuk ka kompetencë për të rregulluar çështjet fetare. Ideja për krijimin e një Vatikani për bektashin në Tiranë u bë publike pak ditë më parë në një intervistë të kryeministrit Rama për New York Times. Mirë, do të mbetemi tek reagimet e herpasëshme përsa i përket projektit të kryeministrit Rama për të krijuar një shtet bektashi brenda shtetit ton, pra shqiptar, sigurisht një projekt i lançuar në fjalimin e tij të mbajtur në OKB, por gjithashtu edhe gjatë një interviste për prestigjiozën The New York Times. Do të bashkëbisedoj në lidhje Skype me zotin Avenir Peka, jurist. Zoti Peka, të përshëndes, faleminderit. Faleminderit juve. Gjithashtu një tjetër lidhje Skype kam zotin Alban Daci, politolog. Daci, faleminderit. Faleminderit. Zoti Peka, një qëndrim tuaj për sa i përket projektit kryeministrit Rama për të krijuar një shtet bektashi brenda shtetit.
është projekt i Ramës, nuk është projekt i shqiptarëve. Dhe shkon kundër gjithçka çfarë ne si shqiptar përfaqësojmë. Edhe si komsi, edhe si etni, edhe si komunitete fetare, edhe si model i bashkëjetesës dhe harmonisë ndërfetare. Ky nuk është një projekt i shqiptarëve, ky është një projekt i Edi Ramës. Me sa kam parë më rezulton që as i Parti Socialiste nuk është, sepse nuk kam parë dikë nga Partia Socialiste që dali në mështetje apo ta kundështoj. Do të presim më tepër se çfarë kanë mend Zama. U dukë si shashk në fillim, por me sa shofim ka një koordinim të shkëlqyrë, sepse vetëm një dy ditë përpara se të fliste në asamblenë e përgjithshme të OKB-s, ai dha New York Times ishte i pari që dha një lajm të tillë. Siç duket ishte një plan i mirë menduar i zotit Rama për ta hapur si temë përpara se të shkonte në si temë në fakt në opinionin ndërkombëtar. Përpara se të shkonte në OKB dhe ta prezantonte si projekt përpara leadershipit të 206 vendeve të botës. Ajo çfarë vret pikë pari është që Rama e trajton si bashkë bisedim me ndërkombëtarët dhe jo bashkë bisedim ndër shqiptarë. Kjo është një çështje e mirëfillti shqiptare dhe shikohet që Rama edhe në komunikimin e parë me media, por edhe në komunikimin e dytë në OKB, pra shforumi më i lartë botëror, është gjetur si moment për ta prezantuar, e prezanton si bashkëbisedim të tij ose si projekt të tij ndërkombëtarve, ndërkohë që për shqiptarët as nuk është konsultuar, as nuk i ka thritur në konsult. Kujtojmë që në propagandën e qeverisë ka edhe një website për bashkëbisedim me qytetarët, për çdo nismë ligjore nga më të pak rëndësishme që merren. Tani ka hapur edhe një deputeti im që prezanton publikut. Ndërkohë që kjo që është çështje më madhore, më delikate, që nga ndoshta jo vetëm që nga shpallja e pavarësisë, por që nga periudha e lindjes së edhe kongresit kuvendit të lidhjes së Prizrenit, kjo është çështje më delikate që është ngritur ndonjëherë dhe Edi Rama nuk dënjon ta trajtoj ndër shqiptar, po. Që do thotë që për atë opinioni i publik shqiptar nuk ka farë rëndësi. Pra e thënë kështu, duket se pengesën kryesore, zoti Rama e shet të ndërkombëtarët, nëpërmjet saj forme, nëpërmjet ti komunikimi kërkon leje në atyre. Jo, nuk është pengesa, jo e patë dhe ke njoftimi i ambasadës së Bashkimit Evropian, të cilit ishin neutral dhe nuk pranuan të shprehen. Po, Savoj Lançova, po. Ajo çfarë po bën ai është që nëpërmjet prezantimit ndërkombëtar do ta imponoj tek publiku shqiptar. Pra do ta sjell nga jashtë dhe jo ta iniciojë si ide për debat të brendshëm. Që do të thotë që ai e ka ndarë në kokën e vet, në mendjen e vet që do ta bëj këtë gjë, por do ta ketë të qartë që e para një herë duhet që Partia Socialiste ta ndalojë. Në mos e ndalohet Partia Socialiste, shqiptarët do e ndalojnë edhe atë, edhe Partinë Socialiste. E kuptova. Edhe diçka, një detaj. Mendon se është një projekt i sugjeruar nga komuniteti Bektashi apo nga kryeministri Rama? Nuk ka lidhje me komunitetin. Shikoj, ta kuptojmë qartë. Kjo nuk ka lidhje me komunitetin e Bektashi. Sot ai kishte postuar në Twitterin e tij një foto të kopërtinës së librit Robert Elsie mbi bektashizmin shqiptar. Unë kam lexuar atë libër. Është një libër i mrekullueshëm, por në atë libër nuk ka asnjë faqe, asnjë rresht, asnjë fjalë dhe asnjë gër që të bën të mendosh për skenar të tillë apo për nevojë për skenar të tillë. Zoti Rama, përpara se të nxjerrë këtë libër dhe përpara se të lexojë këtë libër, bën mirë të lexoj vjeshtën e atë gjergj fishtës Gomari Babatasit. E kuptova. Daci, një qëndrim tëndin
shpeshherë hiqet paralele në këto ditë në panele televizive midis shtetit Bektashi, projektit para kryeministrit Rama me Vatikanin. Gjen ura të përbashkëta, kanë lidhje këto të dyja me njëra tjetrën? Unë do të doja të sfidoja këdo që njefë sa do pak drejtën ndërkombëtare, ose drejtën europiane, që shtetet janë krijuar me vendime shtetësh. Pra nuk ka ndodhur kur në histori që një shtet të dëmtoj suverenitetin e tij me vullnetin e tij të lirë për të krijuar një entitet tjetër sovran brenda vetvetes. Prandaj edhe unë pyeta nga ka ardhur kjo kërkesë. Pra vetë nocioni suverenitet bie në kundërshtim me çdo lloj forme të tjera, duke përfshirë edhe mundësinë e krijimit të një entiteti tjetër sovran që e cënon suverenitetin ekzistues. Pra nuk ka asnjë lloj eksperiencë të ngjashme. Nuk ka asnjë lloj versioni, dhe është e qartë në Kombet e Bashkuara cilat janë kriteret për të krijuar një shtet. Dhe mbi gjitha shtetet janë realitete faktike ose realitete historike, të cilat nuk kanë nevojë për të krijuar, por pranohen e njihen ndërkombëtarisht, dhe pranimi dhe njëra ndërkombëtare nuk është e detyrueshme për ekzistencën e saj. Dhe nuk plotëson asnjë nga këto kushte urdhrin bregtashian për të krijuar si entitet sovran. Pra, e para nuk ka asnjë lloj territori të cilën lidhet historia e vet, së dyti nuk ka një eksperiencë shtetërore dhe legjislative në asnjë lloj vendi ku ata janë që pretendojnë që ta bëjnë. Së treti nuk kanë kapacitetet juridike për ta bërë një gjë të tillë. Së katërti kanë pamundësi për të krijuar marrëdhënie diplomatike me vendet e tjera për atë se çfarë ata përfaqësojnë. Pra, kjo është totalisht, si thosh, një shmenduri e radhës që për fat keq vjen nga nivelet më të larta që duhet të jenë garant të kushtetutës. Që të kalojmë tani te rasti i Vatikanit. Atëherë, jo, përpara se të kalojmë atje, ndjes Daci, ka një gjë se e cekëm pak me zotin Peka. Shmenduria e radhës e kryeministrit thua, po e thën kjo në OKB për një gazetë prestigjioze si The New York Times, duket pak sa e çuditshme. Po mirë, në OKB ka mbajtur fjalim Krushovi, ka mbajtur fjalim Sadami, ka mbajtur fjalim Gaddafi. OKB, ja çfarë është vetë vetë, se tani ne po shpikim rrotën e historisë. Atëherë, ka disa lloj fazash që ka kaluar zhvillimi dhe organizimi njerëzor. Që nga komunitetet fillestare, qytet-shtetet e Athinës, shteti nacional i viteve 700-800 që nuk mjaftoi dhe tani jemi në rastet më të mëdha sui generis së Bashkimit Evropian, konfederata, federata dhe qëllimi, ka disa biles politolog që mendojnë që finaliteti i njerëzimit, ndoshta edhe për nga rrezikët e jashtme, jashtë planetore, do të jetë që jemi drejt, do të shkojmë drejt një qeverie botërore. Dhe modeli më i saktë i qeverisë botërore është pikërisht OKB-ja. Dhe në këtë qeveri botërore ai bën një fjalim që thotë, unë do krijoj një shtet tjetër brenda shtetit tim në të cilin unë jam kryeministër. Pra, e kuptoni shmendurin? Dakord. Lidhje me Vatikanin, pra, ka, s'ka? Dhe po të vazhdojmë, jo, të lutë, dhe po të vazhdojmë analizën. Po? Zoti Peka e di shumë mirë s'është jurist. Nuk mund të jetë shteti që jep e krijon një shtet pa pasur asnjë lloj aspirate për të qenë shtet. Formalisht duhet të jetë përpjekja historike e urdhit të Bektashive për ta pasur shtetin dhe Shqipëria ndoshta mund t'i përgjigjet një kërkesë të tillë me po ose jo. Dakor. Ndoshta nuk e ka bërë këtë kërkesë. Po. Dakor, ndoshta edhe nuk e ka bërë këtë kërkesë komuniteti Bektashi, po ama ai ka. Një sekond. Ai ka të drejtën se duhet kemi parasysh se është krye gjyshat botërore apo jo. Një sekond. Të lutëm, ti po imponon një urdhër fetar për ta bërë shtet. Kur ndoshta ato nuk e kanë bërë një kërkesë tillë dhe nuk kanë një aspiratë tillë. Sepse është qëllimi i vetvendosjes, pra duhet të jetë entiteti i cili ka aspiratën e tij shekullore për të arritur me një formë administrimi sovrane dhe është shteti am ose shteti në të cilin ndodhet kjo entitet që duhet i përgjigjet po si jo. Ne s'kemi asnjë lloj aspirate, ashtu siç e tha zoti Peka, dhe vetë Badia dhe vetë Feja Bektashiane nuk e parashikon shteti si formë organizimi, dhe është Rama si kryeministri i thotë ju duhet keni shtetin, dhe pse s'pa keni kërkuar ndo vaja. Qaj. Pra është në sensi gjitha më...
është totalisht nonsens. Ndërsa për sa i përket Vatikanit, po. Se ta të krahasosh urdhin me këtë që janë me Vatikanin, do të thotë që se Rama këdo, kushdo njeri që e kritikon e konsideron të paaftë, po nuk besoj se Rama ka bërë një shpiket madhe në jetën e tij njerëzore, as profesionale. Nuk jemi të gjithë me tjetër mendjes si Rama dhe nuk do të thotë që ne nuk kuptojmë sa Rama, ndoshta disa gjëra kuptojmë më mirë se Rama. Vatikani ka ekzistuar si entitet shtetëror ndër shtetet më të rëndësishme në fizionominë e shteteve italiane nga 757 deri në 1870, edhe pas unitetit. Pra Vatikani ishte një realitet historik, ishte një realitet fetar dhe ishte me një vend ku feja katolike është hegemoni në kulturën italiane. Dhe nuk e njohu dhe nuk e krye shtetin Mussolinit. Mussolini ishte detyruar që të bënte paktet e Laterananit në 1929 me Santa Sedën ose me Sedin e Shenjtë për mënyrën që të kufizonte ushtrimin dhe ndërhyrjen e papatit në çështjet e brendshme shtetërore. Kjo është arsyeja që i dha suverenitetin, por nuk është se krijoi Gahiçi. Madje nga përmasat e shtetit që kishte deri në 1870, tashmë si përfaqe Vatikanit është ka rreth 44 hektar dhe nuk ka as më shumë se 800 banor. Pra nuk ka sens dhe Vatikani me të vërtetë është shtet i vogël, por është shtet që simbolizon dhe ka simbolikën e 1.200.000.000 katolikëve. Tani ky shtet i urdhit të bektashianëve që ne do të krijojmë. Çfarë interes është ka? I forson marrëdhëniet diplomatike të Shqipërisë? Më kë i forson? Në edhe në shtetet ku ato janë minorancë. Së dyti, në këto shtete ku ky tarikat musliman është i pranishëm, janë shtete që bëjnë pjesë në interesin e strategjive tona kombëtare, apo janë shtete të dohës 2 dhe dohës 3. Pra kush është qëllimi që ne duhet ndërmarrim në nisëm tillë? Së treti që ajo është më e rëndësishmja. Problemi dhe sfida më e madhe e Italisë sot, përveç se Vatikani është një gjë e mrekullueshme, por edhe një gjë problematike, është çështja e sigurisë. Çfarë garancisht zoti Peka i njeh fëmijë çështjes së sigurisë? Çfarë garancisht do kemi ne me sigurinë tonë kombëtare? Sa e rrezikuar dhe ekspozuar do jetë ajo në fenomene ndërkombëtare nëse ne krijojmë të entitet sovran brenda në zemrën në Shqipëri? Po pse duhet jemi cenuar? Pse duhet na cenohet siguria? Dati. Si do kemi? Po pse bektashian kanë vetëm miq në botë? Ashtu si që kanë armiqe dhe komunitetet tjera. Vatikani përse rrezikohet për simbolikën që ka papa, për besimtarët që përfaqëson papa. Po. Ti do të thënë, ke një shtet që ka 75% musliman dhe do të bësh shtet sovran për një takirat, për një 9 dekë të muslimanëve që janë bektashit, të cilët janë një përqindje shumë e vogël se sa realiteti ose. Një nga argumentat është sepse kryegjyshatën e kanë në Shqipëri. Po, çfarë do të thotë kjo? Çfarë i pengon ta bëjnë atë që po bëjnë? Po, zoti Peka, po. Shiko, para se të kalojmë tek elementet e sigurisë, sfidat e sigurisë që janë vete, edhe që janë shumë serioze, para se të kalojmë dhe ke nevojat e komunitetit bektashian, du të sqarojmë disa elemente. E para, komunitetit bektashian dhe kleri bektashian janë në krye të plejadës së patriotëve dhe nacionalistëve shqiptarë. Që me rilind, duke filluar që me rilindin edhe në vazhdim. Edhe kur janë zhvendosur në Shqipëri, edhe kur kanë pas problemet e tyre, edhe kur janë shkëputur zyrtarisht nga komuniteti musliman, asnjëherë nuk kanë pasur pretendime për një status të veçantë, përveç se si komunitet fetar me vete, e para. E dyta, ofrimi i territorit të vendit nga kryeministri ndaj kujdo, jo vetëm bektashive, por ndaj kujdo, sikur edhe 1 cm2 është akti më i lartë i tradhtisë. Është pastë, është thjesht. Kush është Edi Rama që t'i ofroi dikujt territor nga territori i Shqipërisë? E treta. Mirë, të ndalemi te kjo që sapo tha zoti Peka, se ishte shumë interesante. Nëse kryeministri Rama këtë akt tradhtie ndaj kombit të tij do ta çojë deri në fund, si funksionon ligji? Shikoj, në fillim të intervistës ti me thash, pres që Partia Socialiste të ndalojë. Po, ama e pret, nuk e ketë sigurt. Asnjëri nga ne nuk e ka sigurt nëse do të shkojë deri në fund ti projekti apo jo. Por, shikoj edhe një herë.
Në historinë e Shqipërisë edhe pas pavarësisë ka pas përpjekje edhe të tjera. Kemi rastin e Republikës Mirëditës, po. Kemi rastin e lëvizjes islamike të Haxhi Qamilit, po kur nuk kemi pasur rast kur kryetari i qeverisë, i pari i vendit, kjo është diferenca. Ai që propozon cënimin e integritetit territorial të Shqipërisë. Dhe ajo çfarë po flasim, esenca, përpara se të kalojmë të gjitha argumentat e tjerë, esenca e argumentit është kush është Edi Rama dhe me çfarë tagri merr të drejtën të propozoj para këshillit, para asamblesë së përgjithshme të kombeteve bashkuara idenë e cënimit të integritetit territorial të Shqipërisë. Kush ja ka dhënë atë tagër? E shpjegon dot Edi Rama? Jo, sepse nuk ka tagër Edi Rama për ta bërë atë. E shpjegon dot grupi parlamentar dhe qeveria socialiste? Nuk e shpjegon dot. E shpjegon dot Partia Socialiste? Nuk e shpjegon dot. Prandaj thashin fillim që kur kemi të bëjmë me një ofertë, propozim të kryeministrit për cënimin e integritetit territorial të Shqipërisë, do të jetë Partia Socialiste ata që do të ndalin përpara se të jenë shqiptarët. Por e thash edhe një herë, nëse Partia Socialiste nuk e ndal këtë çmenduri, shqiptarët do ta ndalojnë. Edhe na kuptova. Zoti Peka, po, të lutem, do më duhet të ndërpres, ndoshta na ndihmon edhe si argument gjatë bisedës sonë. Kryeministri Rama ndodhi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe është duke folur faktikisht edhe për temën që po diskutojmë në studio. Qendra e vet botërore në Shqipëri, dhe këtu se kam pasë kam bërë se kam e ka. Atëherë, këto të tre të tjera, kanë jetë në tyre, kanë hapsirë në tyre shumë të madhe, kanë rrugë në tyre të sigurt, sepse kanë mundësin të marrin mbështetje nga të katër anët, si që kanë marrë dhe si që marrë dhe si që do e marrin, dhe kanë të ardhmen garantuar. Allë, të marrë. Ky tjetëri, është një unitet, është një urdhër që mbahet me mundimet nga dhe që e ka kapacitetin e rezatimit shumë të ullet për shkak se kaq fuqika. Tani, kemi ne interes kombëtar që ta ruajnë këtë pasuri, apo të lëmë fatit edhe po ju them unë për pak dekada do të ketë njerëz zakonshëm që do t'i përkasin për shkaqe historike, por nuk do ketë më një sistem me gjitha figurat që duhet ketë në çdo vend dhe tjerë, nuk do ketë më. Se do fuqia dhe mundësia për ta prodhuar brezin tjetër, brezin tjetër nuk është. Të tjerët i shkollojnë imamët, i shkollojnë prishtrinë në plot vëndën të botës, s'ka e si problem. Dhe janë një punë në shkolluar, ikin atje, shkolluar, vitë, vazhdem. Po, ka, ku dhe t'i shkolluar? Si do t'i gardë do gardë për vazhdimësi? Dhe mi gjitha, që do të thotë që krijohet një entitet sovran? Do të thotë që statusi i urdhrit të ngrihet në nivel maksimal dhe të ketë një rezatim përtej ati perimetri të pronës vetë. Se është, janë në pronë në tyre, është pronë në tyre, janë pas në dëmba vëtëm, ja morë i komunizmi si që ja morë i tite, dhe e kam prapa. Kjo është një status si një përfajsi diplomatikë. Qarë në një lukë është shtetë të stanin, në dhe i shtetë të stanin? Qarë? Naturisht është normalet të diskutime, është normalet të qëtësime, dhe dhe, po po ajo që është për qesh
e përqarë një përësisht. Po në rrasën konkret është më shumë përqasë përqarë, se përqasën dhe dhe shumë përësishtë. Që është që shfarë nuk fantazohet. Po që në kjurë është një plan i servisë. Që të bëdhet shteti këtu, e pasaj të bëdhi shtet ortodoks në Kosovë. Shfarë e gjithësia. Ndërkohë që komunitetet këtarë dhe tjera e kanë gjithë sistemin e tyre dhe e kanë global, kanë qëndrat e tyre e kanë si të bërë, në qa formë të ndodhe kjo. Kjo nuk është kështu që hajde se jemi në ca njerëz e bëllin shtetë. Kjo është kështu si bërë të një. Por që të kuptohet mirë biseda, unë do t'ju sugjeroja kujdo ndër ju që është interesuar dhe kujdo tjetër që është interesuar, të hapi librat e historisë Ulrit Bekashi, ta të vëzën e trashëm, nuk besoj që ka që në gjenë, Pisorosin, të të besoj, po dhe mund të kërë qënë, unë nuk e besoj, si ka punu për Sorosin e trashëm, nuk ma hamëndje që këtë qënë i blerë nga Vuqiqi, edhe më edhe në lejgja të ere, po unë nuk e kam të... unë nuk e besoj. Ta të dhe në prashë, edhe të qohë dhe staj gjithë si ka rrjedhur historia e këtë vërë. Dhe në basi, edhe të dojnë do kuptoj që këtu bëjt fjallë për i pasurit koptare. Këtu bëjt fjallë për një për i pesar që ne nuk mu ta lëm që të tretë. Ka që ti e që shka? Në pose, po të bëjt, po të bëjt këta kështu, atë e dhëmë dhe ne, po që të dhëmë? Do dhëmë dhe këta, po që të dhëmë dhe tjerë? Të gjithi kanë qëndra të tyre. Disa kanë mi, disa kanë disa, ortodoksët kanë qëndra të tyre, janë të ndarë se pasë. Zona atyre. Fanoli krijoi kishën autoqefale, po nuk tha hajde se përpim shtetë vete, pikërish për faktin se kisha autoqefale shqiptarë, ishte është pjesë e gjithë rjetë, pjesa e komunitet musliman ka gjitha të referenca, dhe për të arsye ka dhe gjitha të mbështetje që i merë, kurse këta janë si e tim. E në tim dhe Shqipëris. Nuk janë, asë të... një shtetë, asë një shtetë. Ta një ne, Shqipëria, duhet lënë që ta jetim. Në këtë, në sensin që nuk janë, nuk kanë asë një lider në fuqitë. Tembulli i tyre, për ndërtuar tembullin e tyre, kam kërkuar unë nga qeveria që t'japi një financim. Nuk ka edhe shtetet tjera që i mbështesin. Por ama mos harrojmë që është një urdhër që ka njerëz në gjithë botën. Dhe jo thjesht shqiptar, ka lloj-lloj. Është një qasje ndaj është një qasje e islamin që është ka njësa e nuancat vetat e tjerë. Kundështia me qëto të shmin fuj, o nuk ka nësi se qa thotë, dhe si ka e to dhe dirama. Që ose to dhe dirama, po e ta ty, kjo është taktik. Mëre, si po mundit, a një të ashtë, është një njësorës. A do të bëjë dhe referendum? Në qëtoj parlamenti do të këshilohen në Akademinë e Shkenca u në arteve? Shqipëria ka kushtetut dhe t'jeti shumit. Dhe një bas kushtetutës, një bas të ligjeve dhe zëvëntare, ne do të mëtojmë një proces që do t'jetë konform kushtetutës, konform ligjeve dhe zëvëntare. Pa aski një sutim, se kjo nuk është një gjë që e pa shumë dhe u bëllë. Kjo ka i proces, të diskutohen gjëra, të shime të gjithë aspekt, të shime gjithë aspekt legislativë, në fund, unë besojit të triumfojë arsyeje. Në të gjë, për të them,
ka vetëm të mira. Çdo gjë mund të ketë, në këtë gjë unë nuk shoh asnjë gjë që mund të thosh ose po kjo, asnjë. Zero. Që mos flas për të mira dhe tjera që sjell për Shqipërinë, për shumë është shumë e shumë gjëra nga pikpamja e vizibilitetit, nga pikpamja e interesit dhe atraksionit dhe tjerë. Mos flasë për to. Po flasë vetëm për interesin tonë mëntar dhe për trajshimin tonë historike, kulturore, mëntarë. Shtu e shoku. Mirë, kemi ndjekur fjalën e kryeministrit Rama në një takim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me përfaqësuesit e 100 shoqatave të shqiptarëve atje. Pera e parë që ka folur në fakt kaq gjatë për sa i përket projektit të tij për shtetin Bektashi. Të gjithë i kanë qendrat e tyre duke i kthyer përgjigje të gjithë skeptikëve, pse mos ta ketë edhe Bektashit, diçka të tillë, nisur edhe nga fakti se kryegjyshata është në Shqipëri. Vlerë kombëtare, ta ruajmë këtë komunitet, kanë qenë disa prej fjalëve të kryeministrit Rama në takim me diasporën shqiptare. Rikthehemi edhe një herë bisedës me zotin Peka dhe zotin Daci. Besoj e ndoqët, apo jo, ju drejtua edhe një pyetje drejt për drejt, ju tha, ku do ta bazoni këtë projekt dhe si do të mbështetet në kushtetutën tonë? Kryeministri Rama ishte i drejt për drejt gjithashtu, e kemi logaritur që të mbështetet në kushtetut, për gjithashtu edhe në të drejtën ndërkombëtare. Tani, këtu ka një nonsens shumë të madh, se me sa kanë folur këto ditë me njohës të mirë të ligjit, më kanë thënë që është e pamundur që të bëhet diçka e tillë, vetëm duke ndryshuar plotësisht kushtetutën. Zoti Peka. Kjo kronik e nxori Ramën të tradhtuar. Enzori, në cilën pjesë? Si ja, ta them. Enzori dhe tregoj se kush është sikleti i vërtet i Ramës. Momenti i shpalljes kësaj nisme në prag të fillimit të fushatës elektorale nuk është i rastësishëm. Aty në rrjeshtin e parë pash Tauland Ballën edhe Erjon Veliajn. Në fakt, ata dy janë simboli i krimit të organizuar dhe tjetër i korrupsionit qeveritar. Dhe pikrisht ata dy e trahtuan aty sepse tregon, kjo kronik tregon që Edi Rama hallin nuk e ka të komunitetit Bektashi, po hallin e ka që diskursi politik gjatë fushatës elektorale mos jenë simboli i krimit të organizuar dhe korrupsionit që kishte aty në rrjeshtë të parë, po të jetë një temë i cili do të turbulloj shqiptarë dhe nuk do të arrin të munden, nuk do arrin dot të merren me problematikën që ka realisht Shqipëria. Dakor, po Zoti Peka, nëse është gaf do të kthehet bumerang në prag zgjedhjesh. Për sa i përket kushtetutës, shiko, unë edhe në dalje tjera publike kam thënë që në fillim që kjo nuk mund të realizohet, nuk ka për të realizuar. Nuk ka për të realizuar sepse pyetja që ky nuk i dha dot përgjigje të drejtë për drejtë, se përmendni kushtetutën. Po. Pyetja që i tha është, do kaloj me referendum apo si do bëhet? Nuk shkoj deri tek referendumi. Po, tha do ta mbështesim në kushtetutën e vendit tonë, por gjithashtu edhe në drejtën ndërkombëtare. Nuk shkoj deri tek referendumi. Pra do thot... Po sepse kushtetuta e ka të përcaktuar referendumin. Dhe në referendum kjo e din që nuk kanë. Pra ndaj tha aty që shpresoj që qytetarët të binden. Shiko, kjo është një fluske e diramës, sepse nuk kalon dot, të pak të në formës si që ka parashikuar, sepse ka disa elementë. Zoti Peka, së është edhe aq fluckë, sepse ka kundërshtit komuniteteve, komuniteti musliman është në mënyrë kategorike kundër, ka pasur një protestë ditën e djeshme, është pak me rrisë diçka e tillë. Jemi shquar për tolerancë, bashkëtesë, fetare, ndërkohë duket se tensionet janë rritur. Kjo është me shumë risk, por Zoti Daci mund të më ndihmoj në teknikën e propagandës. Kur ka probleme të mëdha, gjithmonë shpiket një problem akoma më i madh që të harrohet problemi tjetër. Pse kanë pasur shqiptarët asnjëherë as komunitetet të problem? Jo,
problemin e ka, nuk kanë shqiptarët problem, as komunitetet nuk kanë problem. Problem ka Edi Rama, se ka problem ka me familjen e tij politike dhe familjen e tij private të zhytur këmbë kokë në trafikun ndërkombëtar të drogës, ke artikull që kanë dhënë njëri pas tjetrit artikullit ndërkombëtar dhe akoma nuk ka filluar tamam ekspozimi i Edi Ramës dhe familjes së tij, edhe private edhe politike. Prandaj ai kanë nxjerrë këtë ide tani, sepse ka pas 12 vjet kohë që ta nxjerrë këtë ide, nuk e ka përmendur asnjëherë. Ai pretendon të fitojë zgjedhjet e ardhshme dhe të ketë një majorancë solide, madje kërcënoi opozitën që do marrë më pak se vota sesa në 97-ën. Atëherë pse duhet ta hap këtë temë në fushat elektorale, kur ai ka sigurisht që do të fitojë sipas tij, do të fitojë zgjedhjet, edhe mund ta bëjë në mënyrë të qetë në mandatin tjetër. Por asnjëra nga këto s'ka për të ndodhur. As ai nuk ka për të fituar zgjedhjet, as kjo nuk do kalojë as në parlament dhe as në referendum, dhe për të kthyer asaj më përpara, në analizën time kam hecur disa hapa përpara. Kur përmenda Partinë Socialiste, nuk e përmenda pa qëllim. Sepse, duke qenë se kjo është një lojë e rrezikshme, këtu nuk rrezikon vetëm fundi politik të Edi Ramës si individ, edhe të grupit parlamentar të tij apo të qeverisë së kush e mbështesin. Kjo rrezikon edhe fundin e Partisë Socialiste si parti politike, nëse nuk din të orientohen. Po kush do të reagojë nga Partia Socialiste? Për sa i përket kush do të reagojë? Partia Socialiste, shikoj. Partia Socialiste është një strukturë politike e cila kontrollohet tërësisht nga Rama, ndryshe nga partitë e tjera. Nuk ka njerëz që mund të dalin, por ka socialistë të ndeshëm. S'po flas për struktura drejtuese Partisë Socialiste dhe qeverisë është rilindja, nuk kanë lidhje me Partinë Socialiste ata. Ata janë kategori tjetër. Unë po i drejtohem Partisë Socialiste, nuk po i drejtohem klanit të rilindjes apo sektit të rilindjes brenda Partisë Socialiste. Dhe Partia Socialiste ka patriot, ka mendimtar, ka shqiptar më shumë se sa gjitha partitë e tjera. Po a nuk duhet flasin tani? Tani është momenti. Në që ose dun të shpërtojnë partijin e tyre, tani është momenti. Se Edi Rama me këte i ka vënë fundin jetës vetë politike. E kuptova. Pega, për qëfar do të ndimon dhe daci? Dhe të kë pjesa e propagandës. Pjesa e propagandës. Kur ka problemet mdhaje, du të shpik një problem tjetër më të më të që karohë problemet e tjera. Qartë. E psikologi e turbë. Po, Dazi, vetëm një gjë, nëse më lejon që të ndërhy, sigurisht duke cituar kryeministrin, ju përgjigj gjithë kritikve, tha, në infrashëri nuk ka qenë i blerë, as nga Sorosi edhe as nga Vučić, po ama ka qenë një prej përkrasve më të mëdhej të bektashizmit në Shqipëri. Duhet kemi një rrezatim edhe për te i vendit tonë, duke qenë se kemi mundësinë ta manifestojmë këtë vlerë. Po jo të shtetit bektashi, e thashë në fillim, bektashit në vlezit frashëri, edhe bektashit e tjerë, kleri katolik, përfaqësues të komunitetit bektashi, janë ajka e nacionalizmit dhe patriotizmit shqiptar. Po. Asnjëri nga ata nuk ka kërkuar. Po, ama, zoti Peka, ata e kanë edhe forcën që ta kundërshtojnë edhe dalin hapur, thonë, jo, ne këtë propozim kryeministrit nuk e pranojmë. Fakti që nuk flasin, do thotë që zoti Rama përmendi vëllezërit po frashëri. Ishte përgjigje për kundërshtarët, tha vëllezërit frashëri nuk kanë qenë të blerë, tha, as nga Sorosi as nga Vučić, prandaj po ata kanë punuar për shqiptarizmin, nuk kanë punuar për idetë e një shteti të një komuniteti caktuar fetar, duke përfshirë edhe komunitetin e tyre fetar. Më gjeni një rast kur eksponent të bektashizmet, jemi qartë për të. Edhe linjës, por edhe më vonë, kanë kërkuar themelimin e një shtetit të tyre. Një rast të vetëm. Nuk ka. Pak dhe në ajë sa jam në djeni unë. Sigurisht nuk ka. Por ajë është një një, ajë din emra historie dhe është një ignorant që i citon ata pa i lexuar, i përmend emrat të tyre pa i lexuar. Sepse po ti ketë lexuar Sami Frashin, Nejm Frashit, edhe Abdyl Frashin, ajë nuk gjen kurkund ide as separatiste dhe as të krijimit të një entiteti shtetëror. Lëvizja e para njëherë nuk është një fe globale, nuk është një sekt global. Është më e komplikuar. Bektashianët janë shqiptar, nuk kanë lidhje dhe numri i tyre në botë është më pak se 100-150 mijë veta. Pastaj
për rolin edhe se mori shembull, nëse do të marrë shembull, pse nuk merr shembull patriarkanën e Stambollit? Ha, nuk e di këtë, duhet pyesim kryeministrin, po për arsye të kohës, zoti Beka duhet të ndërpres që të marrë edhe një reagim nga Daci. Jemi drejt fundit, ëh, ndjes. Daci po e mbyllim bashk. Atëherë ndruam që Rama e ka seriozisht dhe që Rama do e bëj. A do jetë kushtetuese, a do jetë e ligjshme, a do jetë e paligjshme, ne e kemi bërë tashmë presidentin ekstraterritorialitetit me kampin e refugjatëve në Lesh. Ne e kemi dhënë territorin tonë në kundërshtim me kushtetutën tonë, dhe sepse edhe pse interpretimi ishte i tillë, në kundërshtim me drejtët e kombëtarëve. Pra, ne kemi një territor ku kontrollohet ekskluzivisht nga policia italiane, ku sistemet e kontrollit sigurisë dhe të informacionit janë ekskluzivisht italiane, ku zbatojnë vetëm ligjet italiane, autoriteti sigurisë është vetëm italian. Pra, kur Rama ka bërë kapin e refugjatëve në Lezh, e pas ka problem me bërë urdhën e bektashianëve shtetë sovran, pa e kuptoni se në shara... Daci, e zëmë se është kështu si që bëhe thoni ju, tani pyetja ime është, ata që janë kundër dhe mesa duket pjesa më e madhe janë të tillë, a duhet reagojnë, si duhet reagojnë, a kanë diçka në dorë apo jo? Qoftë edhe Partia Socialiste, siç e tha zoti Peka, nëse janë kundër, gjithmonë se. Tani shoqëria shqiptare përgjithsisht është një shoqëri në depresion, një shoqëri në tranzicion. Të reagim që bëj unë, e bën Peka, e bën shumë të tjerë, nuk ka fare lidhje preference për gjykimi ose gjykimi kundrejt bektashianëve. Pra nuk është çështje fetare. Pra nuk është se e bëjmë sepse janë bektashianë. Po të ishin edhe fesë islame, edhe po të ishin edhe të Emirateve të Bashkuara, po të ishin edhe të Papës, po të ishin kushdo, unë të njëjtin që drejt Gumbaja, edhe çdo shqiptar që ka një fajësi e patriotizmi dhe ka një kujtesë patriotike, historisë vendit të vet, duhet t'rregojë dhe duhet t'rregojë kështu siç po reagojmë. Problemi është që në një demokraci hibride si që kemi ne, aty, si thot zoti Pega, unë pashë që farë reagimi, ishte reagimi zotit Balla, nuk po bëjë interpretimi që bëri zoti Pega, por reagimi Ballës, ku përfliste Rama, nuk ishte as pak aprovus, por ne jemi në një fazë, kur lideri... Mirë, zoti Balla është drejtues për diasporë, në? Jo, një sekund lutem. Ne jemi me një fazë që kemi një lider i cili pretendon që është lider botëror. Kemi një lider i cili pretendon që e di të gjitha. Kemi një lider që ka humbur lidhen me realitetin. Edhe persona që edhe thënë e di një gjë të tillë, por për shkak të interesave, për shkak të kaluarës, për shkak të pushtetit nuk reagojnë edhe për çështje themelore kombëtare. Pra, reagimi Ballës ishte mos aprovues, po s'kishte kuraj të thoshte që ti po thua një shmenduri. Është thjesht një shmenduri, është fatkeqësi intelektuale, të duhet kishte zi Tirana me protesta në këto 3 ditë. Mirë tha një konstitucionalist i zoti, dëmi është bërë vetëm me citimin e idesh pa shkuar në realizimin e saj. Po e kupton me një kryeministë një vëndi sovran, thot do të kryoj një shtetë sovran, pa asë një loj presidenti historik, kulturor, juridik, jo, kryeministri Rama mendon se janë parashikuar gjitha këto, edhe nga përgjigja që i dha qytetarit diasporës. Po pse kush është Rama? Është babai i bektashizmit që e ka detyrë moral për të shpëtuar? Kush e ka dhënë këtë detyrë? Jo, e shikon si vlerë kombëtare, e cila duhet kalojë për te perimetri thatë Shqipërisë. Me statusin aktual, kush e pengon që... Kushtetuta e ka ndaluar Rama që të flasë për këtë tema. Kushtetuta në mënyrë eksplicite ka ndaluar... Po, duke qenë se shteti është laik. Janë të gjitha të qarta, zoti Peka. Ama ka shumë mister, edhe qëndrimi fundit në SBA i kryeministrit Rama, i cili insiston, madje duket se ka parashikuar gjithë shka. Kam dëgjuar disa gazetarë që në shërbim të Ramës dhe thonë... Jemi drejt fundit, Daci. Janë tolerant, janë versioni më i mirë i fes, ne i kemi, pse duhet... Po mi më dakord, për këto nuk janë justifikime që të japim sovranitet atyre, që logjike është kjo, më? Mbetet për të parë se qëfar do të ndodhë konkretisht me shtetin Bektashi. Ka për të bërë,
Se si do ta bëj, mbetet shumë për diskutuar dhe ka ende shumë pikë pyetje. Zoti Peka, faleminderit. Daci, faleminderit. Faleminderit juve. Selit diplomatike pra është të hequr nga koncepti shtetit sovran. Janë dy gjëra të ndryshme. Daci, faleminderit, uroj punë të mbarë. Mirë, do të kemi një lidhje drejt për drejt në këto momente me gazetarin e Euronews Eni Ferradi për të mësuar diçka më shumë për sa i përket garës për drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit. Enit, përshëndes, të lutem më thuaj diçka më shumë, cilat janë detajet e fundit. Përshëndetje Ilir, sapo ka përfunduar, po themi procesi i intervistimit, një moment i rëndësishëm i 11 kandidatëve të cilët janë në garë për postën e drejtorit të ri të përgjithshëm të policisë së shtetit. Sapo ka përfunduar prezantimin e platformës së tij, njën prej kandidatëve, konkretisht Skënder Hita, i cili aktualisht mban edhe pozicionin e drejtorit të policisë vendore Durrës, ndërkohë që më herët kanë paraqitur platformën para komisionit të posaçëm të ngritur pikërisht nga ministri i Brendshëm Ervin Hoxha për zgjedhjen e drejtorit të ri të përgjithshëm të policisë, edhe kandidatet Adriatik Tavçiu, Altin Mena, Ardian Çipa, Gentian Sheha, Idajet Faskaj, Ilir Proda, Lutfimin Xhozi, Eritan Albati, Pëllum Seferi dhe Rebani Jaupi. Kujtoj këtu që katër prej kandidatëve apo aplikantëve që depozituan dokumentacionin u skualifikuan nga gara për mos plotësim të kritereve, ndërkohë që tashmë mbetet gjithçka në duart e komisionit që përbëhet nga kryetari zëvendësministri i Brendshëm Besford Damallari dhe dy anëtarët, sekretaria e përgjithshëm e ministrisë Suzana Hoxha dhe drejtori i përgjithshëm i Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore Florian Sulejmani, të cilët brenda një afati që mendohet të jetë deri ditën e nesërme duhet të bëjnë edhe rankimin e kandidatëve ku në bazë të pikëve në tryezën e ministrit të Brendshëm do të jenë 3 prej kandidatëve më të pikëzuar e më pas do të jetë pikërisht zgjedhja e ministrit të Brendshëm Ervin Hoxha se kush prej këtyre emrave, 3 emrave do të diçohet si propozim për drejtorin e ri të përgjithshëm të policisë së shtetit, Këshillit të Ministrave dhe kryeministrit Rama dhe pritet në fakt që brenda kësaj jave të mbyllet dhe ky proces ku pas dorëheqjes së Muhamet Rumbullakut dhe konkursit për herë të parë në ligjit në bazë të ligjit të ri për policinë e shtetit, do të kemi edhe një drejtor të ri të përgjithshëm të policisë i dal pikërisht nga një konkurs. Po, Eni, faleminderit shumë. Ka përfunduar pra intervistimi 11 kandidatëve për drejtor të ri të përgjithshëm të policisë së shtetit. Do të kemi sipas renditjes së pikëve 3 emra, të cilat do shkojnë tek ministri i Brendshëm, do të jetë ky i fundit motej i cili do t'i propozojë Këshillit Ministrave dhe kryeministrit emrin e drejtorit të policisë së shtetit. Kaq për momentin për sa i përket për drejtorin e policisë. Do të shkëputemi për pak minuta publicitet, do të rikthehemi, do të flasim për zhvillimet në Kosovë. Policia e Kosovës ka dalë sot me raport lidhur me zjarrin që kishte përfshirë dje vilën e deputetit televizijës Vetëvendosje me Fail Bajçinovci. Sipas policisë, zjarri është vënë në rrethana ende të panjohura, teksa është lokalizuar nga zjarfiksit, ndërkaq Bajçinovci tha për mediat se në momentin kur ka ndodhur incidenti askush nuk ka qenë i pranishëm brenda vilës. Tashmë nuk po e di se çfarë ka ndodhur, është djegur nga rryma elektrike apo nga diçka tjetër, ka thënë deputeti i Vetëvendosjes. Ai gjithashtu tha se informatën për incidentin e ka marrë nga banorët. Nuk jam shërbëtor i Rusisë dhe as i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kështu shpreh presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić në fjalimin e tij në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Ndërkohë në takimet e veçanta të tij në OKB, Kosova ishte çështje kryesore e bisedave me diplomatët nga Kina dhe Irani. Gjatë fjalimit në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u shpreh se shteti i tij ka politikat dhe interesat e veta dhe nuk është shërbëtor as i Rusisë as i Shteteve të Bashkuara. Ai shtoi se shteti i tij respekton kartën e OKB-s dhe integritetin territorial të Ukrainës, teksa nënvizoi se shtetet nuk respektojnë rezolutën 1244 dhe integritetin territorial të Serbisë. Ai përsëriti akuzën ndaj Perëndimit se ka shpërfyllur kartën e OKB-s kur ish Jugosllavia e hershme u bombardua nga NATO, bombardime që çuan në çlirimin e Kosovës. Autoritetet në Kosovë kanë akuzuar Serbinë se është dorë zgjatur i Rusisë dhe Moska po tenton të destabilizojë Prishtinën përmes Serbisë. Serbia ka raporte të mira me Rusinë dhe është ndër vetët e pakta në Europë që nuk i është bashkuar sanksioneve të BE-s ndaj Moskës për nisjen e pushtimit të Ukrainës në 2022. Gjatë qëndrimit në Sheba, Vučić u takua dhe me presidentin e Iranit,
Dhe si që ka theksuar ai, tema e veçantë e bisedës ishte situata në Kosovë. Vučić ka shkruar në Instagram se e falenderon Iranin për qëndrimin e tij të palëkundur dhe të vendosur lidhur me integritetin territorial dhe sovranitetin e Serbisë. Kosova po ashtu ishte një nga temat e bisedës së Vučić edhe me krijuën e diplomacisë kineze. Presidenti serb ka theksuar se Beogradi është mirënjohës ndaj Pekinit, pasi në maj të këtij viti votoi kundër rezolutës për genocidin në Srebrenicë në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Do të flasim për situatën e sigurisë në Kosovë. Do të kemi një komunikim drejt për drejt me zotin Bedri Elezi, ekspert sigurie. Zoti Elezi, faleminderit shumë. Gjithashtu faleminderit për ftesën dhe mundësinë. E disa ata zjarrvënie në territorin e Kosovës. Fakti që bëhet fjalë për banesën e një deputeti të vetëvendosjes duket se situata nuk është edhe aq banale apo jo. Kemi një raport paraprak nga ana e policisë. Megjithatë, ende nuk dihen shkaqet. Ke një koment në lidhje me këtë, e ndërlidh me diçka, duke qenë se është deputet? Në fakt, kushdo që të jetë në këtë rast i dëmtuar, qoftë në deputet apo qoftë qytetar, ne duhet të marrim në konsiderat çështjen e rrezikut që mund t'i kanosë personave të cilët eventualisht mund të jenë në vendet e caktuara, siç është në këtë rast Vida, por fatkeqësisht në këtë rast kemi vetëm dëme materiale dhe fatmirësisht nuk ka pasur persona të cilët kanë qenë duke banuar. Në atë se kjo vilë ka qenë një deputeti dhe se hetimet duhet të marrin një hulumtim tjetër në kuptimin e asaj se ndoshta është zjarrvënie e qëllëmshme, madje ka pas, nëse zgaboj, një deklarat të deputetit të cili thot se janë gjetur mjetet të cilat dyshohet që mund të jenë përdor edhe për të vendosur zjarrin qëllimisht kësaj vile. Mund të themi se është e nevojshme për të qartësuar nëse kemë të bëjmë diçka me cenimin e sigurisë publike në rastin konkret, rrezikimin e pasurisë së personave në këtë rast deputetë Republikës së Kosovës, dhe se hetimet duhet të trajtohen në kuptim të mirë pavarësisht personi në këtë rast është deputet, është funksionar apo çfarë do të jetë pozicioni i tij. Kosova duhet të veprojë si një shtet i cili respekton të drejtat e njerëzve në cilin do pozicion qofshin ato, dhe se duhet zbatohet ligji konform veprës e cila u shkruaj. Po, zotë Elezit, lutem, më nevojitet me patjetër një panoramë paksa më e gjerë e situatës në Kosovë, një vit mbas sulmit të 24 shtatorit në bajnës deklaratave të presidentit Aleksandar Vučić. Çfarë konstaton? Është nën kontroll veriu i Kosovës, por jo vetëm, duke pasur parasysh se gjithmonë edhe më shumë po flitet për luftë hibride apo jo kibernetike në disa raste. Ku është Kosova për sa i përket kësaj pike? Pra, shërbimet sekrete janë në lartësinë e duhur në konstatimin tuaj? Në fakt, duhet jemi të sinqertë, situata e sigurisë në Kosovë, në katër komunat me shumicë serbe, në veriun e Mitrovicës, është e prishtë, dhe krejt kjo për shkak përpjekje të vazhdueshme të Serbisë dhe aleatëve të saj, siç është Rusia, për të destabilizuar situatën e sigurisë në Kosovë dhe ngadishmën ballkanik. Gjithashtu duhet të marrim parasysh edhe faktin se vetë prezenca e shtuar, dislokimi i forcave të NATO-s në katër komunat me shumicë serbe në zonën e cila ishte burim i rrezikut në vitin e kaluar, pikërisht në për shkak të rastit në Banjska, e konstaton që situata e sigurisë në atë pjesë është e prishtë dhe se jemi realisht të ekspozuara pra një mundësie që eventualisht të kemi një situatë të rejë të sigurisë atje. Ne jemi të vedeshëm që shërbimet sekrete sërbëruse veprojnë atë pjesë dhe se të njëtit kanë shfrytzuar qytetarët sërbë të asoj zone për të rekrutuar të njëtit të cilët të më vonë kishin kryer edhe veprën e terrorizmit. Ju e keni parë që në këtë akuzën e Prokurisë Speciale të Kosovës, të gjithë të dyshuarit janë shtetas të Republikës Kosovës, me çka do të themi se kemi të bëjmë me veprime spionazhi, nga se shërbimet sekrete serbe dhe të tjera kanë arritur që të rekrutojnë qytetarë të moshës së rritur, e të cilët më pas të i përdorin për arsye të cilat i kemi parë terrorizmit, duke rrezikuar në drejt për drejt qytetarët të Republikës Kosovës dhe duke kryer veprime mund të themi veprime saksisht të terrorizmit. Në këtë rast mund të themi se aktualisht situata është e prishtë edhe për faktin që
Serbia në vazhdimësi ka kryer veprime të cilat janë veprime komplet mbështetëse për grupet kriminale dhe terroriste në atë zonë, madje e kemi ndarë në të kaluarën, janë dy baza të ndryshme në veri në pjesën në 20 km afër kufirit me Kosovën, në mbrendit të Serbisë, ku dyshohet se janë dikon 800 qytetarë të rritur sërb të cilët trajnohen ushtarakisht dhe të njëjtit presin, mund të themi, urdhër apo leje nga Beogradu zyrtar për të kaluar në Kosovë dhe për të kryer vepra të cilat cënojnë sigurinë në Republikën e Kosovës. Prandaj mund të themi se siç thatë edhe ju, një panoramë e vërtetë asoj pjese është se Kosova është seriozisht ekspozuar pranë një situatë të rëndë sigurisë dhe bashkëto edhe vetë gadishulli ballkanik është dhe kjo është konfirmuar madje edhe me vetë vizitën e shefit të CIA-s në Kosovë, i cili kishte vizituar ballkanin pikërisht për shkak se dyshohet që Rusia dhe Serbia mund të përdorin veriun e Kosovës dhe Republikën Srpska si burime jo sigurie për të kanosur sigurinë e Bashkimit Evropian dhe njëkohësisht për të minuar përpjekjet e SBA-s për në paqë, siguri dhe zhvillim në gradishtë në Balkanit. Zotë Elezi, pse deklaron Maqedonësi se mund kemi një sulm edhe më të madhë sa i Banjskës? Dhe këtu kam parasysh kur një vit, ja, vetëm një sekund, një vit mba sulmit në Banjskë, kur forcat serbe, pra forcat paramilitare ishin të fuqizuara me Radojqic, një biznesmeni njohur i fuqishëm, tashmë janë marrë disa masa nga ana policisë, janë sekuestruar bizneset e tij, pasuria, ai është në Arrati, pra në pamjet parë situata është më e kontrolluar. Nga do na vi ky sulm? Pra, a ka detaje? Në fakt. Po. Në fakt këtë ishte duke thënë Ministri i Mbrojtjes së Republikës Kosovës, zoti Maqedonci, posedon informacionet e nevojshme nga njësitë e inteligjencës së Forcës së Sigurisë së Kosovës, që janë G2 dhe S2, të cilat merren me informacione të vazhdueshme në terren, informacione të Agjencisë Kosovës për Inteligjencë, informacione të cilat i ndajnë me pashtetet partnere të NATO-s dhe vetë NATO-s, të cilat operojnë në atë zonë. E dyshimi është se janë dy baza, siç e thash edhe më parë, dy baza ushtarake në brenda territorit të Serbisë, 20 km larg kufirit me Kosovën, ku qytetarë të rritur sërb kryjnë trajnime ushtarake, përdorimit të mjeteve të rënda luftarake dhe se të njëjtit presin urdhër apo leje nga Beogradu zyrtar për të deportuar më pas në territorin e Republikës Kosovës dhe për të kryer veprime me armë zjarre në drejtim të institucionit të sigurisë Kosovës. Po si mund ta çojmë ndërmend diçka të tillë, zoti Elezi, kur NATO është atje në terren dhe dihet shumë mirë se çfarë ndodh? Siç e dini ju, sipas rezolutës 12-24, NATO është garantuese e suverenitetit të Republikës Kosovës. NATO eventualisht do të përballet vetëm nëse Serbia do të nisë në drejtim të Kosovës forca ushtarake. Por veprimet si që janë, veprimet të terrorizmit e keni parë, jo, edhe rrasë në Banjska, është policia Kosovës e reagu si pari sigurisë, nuk është në mandatën po, e NATO-s, që të veproj me strukturat të mbranshme dhe dyshimet janë që këta grupe, të cilët për trajnohen në atë pjesë, mund të futën duke përdor rrugë ilegale të ndryshme malore, në brenda të ndryshme ndodhin në Banjska. Të organizojnë, si që ndodhin me Banjska. Zotë Elezi, faleminderit shumë. Fande gjithashtu për mundësinë të ftesën. Kënaqësi. Izraeli ka ndërmarrë ndërkohë një valë të re sulmesh në Liban. Autoritetet hebraike bëjnë të ditur se sulmet ishin pjesë e një fushate të zjeruar ushtarake, e cila shkaktoi viktima dhe të lënduar gjithashtu. Rreth 10 persona u vranë dhe mbi 20 të tjerë u plagosën në Liban, pasi ushtria izraelite krijoi një tjetër valë sulmesh të mërkurën në jug të vendit. Më herët gjatë ditës ishte Hezbollahu që qëlloi një dyzin raketash ndaj shtetit hebre, përfshin një merreze të gjatë që aktivizoi sirenat e alarmit në Tel Aviv. Autoritetet izraelite deklaruan se e kishin interceptuar në ajër raketën dhe se ajo nuk kishte shkaktuar viktima apo dëme materiale. Ndërkohë gjatë natës mes së martës dhe së mërkurë deklaroi se kishte goditur baza të shumta të Hezbollahut, përfshirë depozita armatimesh. Shteti hebre saktësoi gjithashtu se kishte identifikuar, goditur dhe shkatëruar një ndërtesë në jug të Libanit, prej nga ishte lëshuar një raketë ndaj Izraelit. Të martën u vra një komandant i lartë i lëvizjes islamike në kuadër të fushatës së bombardimeve që lanë mbi 560 të vdekur dhe disa mijëra të zhvendosur nga jugu i Libanit. Familjet që u larguan u vendosën në qytetet Beirut dhe Sidon, duke fjetur në makina, shkolla dhe parkingje të kthyera në streha, si dhe përgjatë plazhit.
Do të bashkëbisedojmë me zotin Ledion Krisafi në vim përsa i përket sulmeve të Izraelit në Liban, po jo vetëm edhe zhvillimeve të rëndësishme në botë. Krisafi, të përshëndes, faleminderit. Përshëndetje. Edhe herën e fundit kemi folur në fakt për sulmin e Izraelit, por nuk ka qenë në mas të tillë. Duket se është i vendosur për të sulmuar edhe madje, nuk e di nëse do të ishte e tepër ta themi, po për të shfarosur të gjithë atë që sipas tij është kanceri i kësaj zone. Deri ku do të shkohet? Mira të vrarë edhe të plagosur, siç e ndoqëm edhe nga kronika, shumë të tjerë janë duke u shpërngulur për të shpëtuar një lufte, mund ta themi me plot gojën. Është në nivel i ri i luftës mes Izraelit dhe Hezbollahut, por ka kaluar koha kur bënin ato ngacmimet mes dy palëve që kaqin prej datës 7 tetor që filloi lufta në Gaza. Duket se kësaj radhe Izraeli e ka marrë seriozisht sulmet dhe luftën ndaj Hezbollahut. Nuk besoj se mund të kemi në ndëryrje nga tokat e Izraelit, sepse edhe vetë brenda qeverisë izraelite dhe media izraelite deklarojnë që kostoja në ushtar mund të jetë shumë e lartë, sepse jugu i Libanit është gjeografikisht malor, pra është nuk është kaq i lehtë për të luftuar, nuk është si Gaza që ishte e rafshët. Plus aq më tepër që Izraeli ka provuar dy herë në 82-shin, më duket bojën 2006-në gjithashtu të sulmoi nga jugu, nga toka Libanin dhe e ka pasur të vështirë shumë të vështirë të arrijë një fitore ose të shkatërrojë Hezbollahun. Kështu që duket se ka gjetur një strategji tjetër kësaj radhe, duke goditur nga ari dhe me veprime aksione, le të themi, si ajo që ishte me biprat, me radiomarset, por niveli i goditjes që ka ndodhur ndaj krerëve drejtues të Hezbollahut në kohët e fundit është i paprecedent. Pra një gjë e tillë nuk ka ndodhur as në 2006-ën, nuk ka ndodhur as në vitet e 10, jo. Pra ky nivel kaq i lartë goditje drejt për drejt ndaj kupolës drejtuese, le të themi, të Hezbollahut është vërtet i paprecedent. I vetmi që ka ngelur pa u prekur është kreu i përgjithshëm i Hezbollahut, Nasser Hasallah. Kushdo tjetër, gjithë zëvendësit e tij që janë disa në fakt, janë thuajse të eliminuar, thuajse të gjithë, dhe nivelet e ulta janë gjithashtu të eliminuara. Kështu që duket se Izraeli është bërë më i mirë, le të themi, në gjetjen dhe gjurmimin e personave të tillë dhe po mundohet deri tani të paktën po mundohet zbatojë një mënyrë tjetër luftën ndaj Hezbollahut, që për momentin mendoj se duket se është goxha e suksesshme, sepse sulmet e Hezbollahut ndaj Izraelit ditët e fundit nuk kanë qenë dhe sulme aq, themi, të rëndësishme ose të rrezikshme, sepse shpeshherë flitet për Hezbollahun si një organizat jashtëzakonshme, shumë e zhvilluar në krahasim me 2006-ën, me nivel më të lartë teknologjik, me 100.000 deri në 200.000 raketa e tjerë, por fakti është që ditët e fundit goditjet ndaj Izraelit kanë qenë, le të themi, goditje të ngjashme ato që bën Hamasi, që godas 130 raketa, po plagos një person në veriun e Izraelit. Por kjo është ajo që ndodhi para dy ditësh, u hollën 130 raketa nga Hezbollahu dhe edhe më gjë që ndodhi ishte që u plagos një person në veriun e Izraelit. Pra kshof një, le të themi, degradim për momentin në aftësitë sulmuese të Hezbollahut. Nëse ka lidhje kjo me faktin që thash një pjesë e madhe e kupolës drejtuese është eliminuar kohët e fundit, kjo mbetet për të parë në vijim nëse do bëjnë një gjë më shumë Hezbollahu sa ka bërë për momentin. Por nëse kjo është gjithçka që mund të bëj, atëherë kam shtymin që Hezbollahu është në vështirësi shumë të madhe. Deri ku do të shkojë Izraeli, Ledion? Cili është qëllimi i tij kryesor? Do ta zgjesojë totalisht? Organizatat të tilla janë thjesht të pamundura për të asgjësuar. Është natyrë organizatës, janë gjysmë ilegale, dhe themi gjysmë guerilje, mënyra si funksionojnë dhe nuk mundi zhduku shkurë. Është e njëjta me Hamasin, mund ta shpartallosh, por nuk e zhduk dot. Dhe ka përshtypjen që qëllimi i Izraelit në momentin nuk është të shkatërrojë totalisht Hezbollahun, sepse për këtë do duhej një ndërhyrje nga toka për të vrarë, le të themi, eliminuar shumicën e militantëve luftarëve, gjë që nuk duket se Izraeli do e bëjë për momentin, por mundohet sa strategjia është për të eliminuar duke nisur nga koka më shumë se duke nisur nga poshtë. Pra nëse arrin të eliminoj vazhdimisht dhe në javë dhe muaj të vazhdim çdo që person që do të jetë në krye të Hezbollahut në kopolën drejtuese, sot u vra drejtuesi i programit raketa për shembull. Pra nëse do vazhdojnë në këtë mënyrë duke vrarë krerët, le të themi, Hezbollahut do ketë shumë të vështirë për të funksionuar në terren dhe do të shndërrohet në një organizatë të gjymtuar, le të themi, në këtë mënyrë. Kështu që ky mendoj se është synimi kryesor i Izraelit për momentin. Ka një marrëveshje të 2006-s pas fundimit të luftës në atë kohë, që supozohet Hezbollahu të jetë 30 km larg nga kufiri i Izraelit, në atë që quhet Lumi Litani. Për ta shtyrë Hezbollahun 30 km duhet ndërhyrje nga toka, sikur nuk mjafton ta godasësh nga sipër. Por strategjia për momentin duket se është të shkatërrojë sa më shumë të jetë mundur aftësitë goditëse të Hezbollahut ndaj
nda Izraelit. Dhe thashin ditët e para, të paktën kjo që kemi parë 3-4 ditët e para, duke se ishte edhe gjë që po funksionon. Pra Hezbollahu nuk po arrin dot të përgjigjet me forcë ose ta vendosë në rrezik Izraelit. Pavarësisht se raketa e djeshme ose sot me këto fiks arriti ishte drejtuar për në Tel Aviv, por ishte një raketë lehtësisht e kapshme nga sistemi mbrojtjes aerore i Izraelit. Pra nuk është rrezikuar në asnjë moment Izraeli nga raketa të tilla nga Hezbollahu. Kysavi, kalojmë në Amerikë. Shërbimi sekret, inteligjenca amerikane pretendon se kandidati për president, ish presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump i kërcënohet jeta. Tani atentatorët e mëparshëm, atentatet fatmirësisht të dështuara kanë qenë të kurdisura nga Irani, po jo apo bëhet fjalë për një plan tjetër, sa të qëndrueshme janë këto që deklaron inteligjenca amerikane. Dy atentatet nuk duket se kanë pasur një lidhje me Iranin dhe nuk duket se kanë pasur lidhje as me askënd tjetër në fakt, sepse diku do gjendej një gjurmë ose një lidhje, është e pamundur në të themin botën e sot më digjitale të mos gjesh një gjurmë paktën digjitale, pa nuk ka ndodhur kjo gjë. Por duket se ka një plan prej vitesh paktën iranian të themin për të eliminuar Donald Trump dhe ndodh për disa arsye, e para sepse kanë çështjen e Kasim Sulejmanit që Trump vrau eliminoi në 3 janar nëse kuptohet fikse 2020-s, që ishte praktikisht njeriu i dytë më i rëndësishëm në Iran dhe në Lindjen e Mesme pas Ayatollah, dhe është njeriu që ka krijuar gjithë sistemin iranian Lindjen e Mesme që ne shohim sot në veprim. Dhe e dyta është fakti që iranianët mendojnë se një Donald Trump si presidenti i Amerikës ka mundësi shumë të mëdha në bashkëpunim me Izraelin të godas programin bërthamor iranian. Pra ka një rrezik shumë të drejtpërdrejt, diçka që ka qenë aktual edhe gjatë 4 viteve të para. Trumpi ka përmendur disa herë edhe botimet e librave që janë bërë nga administrata e tij, kanë treguar që disa herë Trumpi ka kërkuar ose ka hedhur si hipotezë idenë që ditët nga Shtetet e Bashkuara dhe Izraeli programin bërthamor i Iranit, por këshilltarët dhe njerëzit kanë rrethrotull dhe kanë larguar nga kjo ide e tillë si diçka e rrezikshme dhe jo e realizueshme. Kështu që Irani e ndjen si një rrezik të mundshëm në momentin as në mos një situatë të tillë kaq të ndezur në Lindjen e Mesme ku Izraeli është duke luftuar në 4-5 fronte njëkohësisht, e ndjen si rrezik Irani që në momentin që Donald Trump bëhet president dhe mund të ketë mundësia që të godasë të themi bashkë me Izraelin programin bërthamor iranian. Kështu që për iranianët është një çështje të themi interesit të tyre kombëtar eliminimi ose jo i Donald Trump dhe fakti se mund të bëhet ose jo president Donald Trump. Me kuptova. Po e marrim si të mirëqenë që vërtet tentojnë, duan të ekzekutojnë, të azgjësojnë ish presidentin Donald Trump. A kanë gjasa për ta bërë Krisavi diçka të tillë dhe në ç'formë? Kjo ka një gjë që Irani nuk ka treguar që ka shumë aftësi të tilla, le të themi jashtë Lindjes së Mesme. Pra ka një le të themi një fushë zonën e influencës kufizuar jashtë lindje. Po. Pra jashtë Lindjes së Mesme është fushë shumë e kufizuar. Dhe ideja është që duhet të bindesh në mos persona të caktuar, qytetarë amerikanë të bëjnë veprime të tilla ndaj Donald Trump. Dhe sot kam përshtypjen që Trump është shumë i mbrojtur se çfarë ishte, sidomos pas dy atentateve, sigurisht është e logjikshme që supozohet të jetë më i mbrojtur se sa më parë. Mendoj që Irani e ka të vështirë të bëjë diçka të tillë në Shtetet e Bashkuara ndaj Donald Trump. Mund të ishte përpjekur shumë sa kaq çka ka bërë kohët e fundit, kështu që dy atentate kanë qenë krejtësisht rastësishme dhe nuk duket se kanë pasur asnjë lidhje me Iranin, kështu që në këtë këndvështrim ka qenë nga dëshira ose le të themi objektivi strategjik që mund të ketë Irani tek realizimi në praktik ka një hendek shumë të madh në këtë rast dhe është shumë vështirë Irani thashë të realizojë veprime të tilla. Është një shtet i cili në letër është shumë i fortë, por në praktik le të themi nuk ka treguar të njëjtën fortësi që kanë në letër, sidomos jashtë Lindjes së Mesme ka pasur një fushë veprimi shumë të kufizuar. Pra edhe as më tepër shërbimet iraniane kanë përshtypjen se do ta kenë shumë të vështirë të veprojnë në Shtetet e Bashkuara, për shkak se marrëdhënia mes dy vendeve janë të ngrira thojsej në prej shumë vitesh dhe nuk është kaq e lehtë të themi që veprimtaria iraniane të shpëtojë syrit të shërbimeve amerikane. Nuk është një gjë nëse kërcënimi le të themi do vinte le të themi politikisht nga një shërbim gjerman apo francez, italian, ku diun që marrëdhëniet me cilat janë normale dhe nuk kanë nevojë të shihen me lupt çdo lëvizje që mund të bëjnë iranianë në Shtetet e Bashkuara. Ndërkohë që në këtë nivel ku janë marrëdhëniet, edhe Shqipëria ishte me lupt le të themi çfarë mund të bëjë Irani në Shqipëri. Jo më Shtetet e Bashkuara të shohin me detaje çfarë mund të bëjë Irani. Kështu që në këtë vështrim Irani ka shumë të vështirë të veprojë në rastet tilla. Po, Grisavi, edhe një pyetje të fundit. Mbas dy atentatorëve, shihet dikush tjetër? Dhe nëse jo, çfarë përfaqësojnë ata të dy? Pse duan Donald Trump të vdekur?
Profili i atentatorëve është tipik profili i personave që bëjnë vrasje të tilla në Shtetet e Bashkuara. Dhe ata që hyjnë në supermarket ose në shkollë dhe vrasin njerëz aty kanë të njëjtin profil të njerëzve, le të themi, të frustruar, të acaruar, prisit të vetmuar, të mbyllur atë botën e tyre digjitale ku arrin të shprehin ato frustrimet e tyre. Kështu që në këtë kamështin nuk se ka pasur ndonjë profil të jashtëzakonshëm krahasim me dikë që futet në supermarket, le të themi, dhe vret 5 veta në Shtetet e Bashkuara. Por Donald Trump është, le të thuar, në të mirë ose në të keqësh dhe vetë shkaku i këtyre atentateve që bën ndaj tij. E para sepse gjuha që ka përdorur prej vitesh në Shtetet e Bashkuara duke sulmuar shumë pjesë të shoqërisë amerikane, njerëz me ngjyrë hispanikët, njerëz trans të tjerë me radh, sigurisht që po qoftë sulmon gjysmën e Amerikës, dikush do ngrihet dhe do përpiqet të vrasë. Dhe nga ana tjetër dhe retorika e demokratëve ka qenë e gabuar, duke e portretizuar Donald Trump si një kërcënim për sigurinë kombëtare të Amerikës, për demokracinë amerikane, si një kërcënim etik, le të themi, e kanë bërë si një person shënjestër, në fakt ne kanë bërë në shënjestër, dhe dikush që është i frustruar ose ka probleme të tilla e sheh si sheh këtë lloj narrative që Donald Trump është rrezik kombëtar për Shtetet e Bashkuara dhe aq më tepër në një vend që armët janë të lira për tu me rolin e shpëtimtarit, rolin e heroit për të shpëtuar kombin. Ideja që jo vetëm kaq, por ideja që mund të hysh në histori sigurisht, nuk marrin parasysh faktin që edhe vetë do eliminohen në raste të tilla, por është një, e themi, një portret psikologjik shumë i ndërlikuar personazh të tillë që përpiqen të vrasin një figurë kaq të rëndësishme, le të themi, në Shtetet e Bashkuara për momentin. Por si profile thash, nuk kanë asgjë të veçantë në krahasim me dikë që futet në shkollë ose në supermarket dhe vret 4-5 vet. Kristavi, faleminderit shumë, shumë interesante detajet që përcolle. Të uroj ditë mbarë. Kënaqësi gjithmonë. Faleminderit. Mirë, ndërkohë Kina ka testuar për herë të parë në dekadë një raketë balistike ndërkontinentale, ndërsa lëvizja ka alarmuar fqinjit e vendit aziatik, qeveria në Pekin ka deklaruar se bëhet fjalë vetëm për një test rutinë. Kina ka deklaruar se ka qelluar me sukses një raketë balistike ndërkontinentale, duke në transportuar një kokë luftarake të padëmshme në Oqeanin Paqësor. Raketa u qellua në 5:44 minuta të së mërkurës me orën tonë dhe ra në një zonë detare, deklaroi Ministria e Mbrojtjes në Pekin, e cila nënvizoi se testi ishte një proces rutinë dhe pjesë e stërvitjes vjetore të forcave të armatosura. Tipi i raketës dhe shtegu që ajo ndoqi në fluturim mbeten të paqarta, por media shtetërore kineze raportoi se Pekini kishte njoftuar para kohë vendet e interesuara. Por pak orë pas testit, Japonia deklaroi se nuk kishte marrë asnjë njoftim. Zakonisht Kina i kryen testet bërthamuar në territorin e saj dhe herën e kaluar e realizoi ato në shkretëtyrën e rajonit Xinjiang. Kjo besohet të jetë hera e parë që prej vitit 1980 që vendi aziatik teston një raketë balistike ndërkontinentale. Asë kohë, raketa fluturoi 9070 kilometra dhe ra në Oqeanin Paqësor. Testi në fjalë përfshiu 18 anije të marinës kineze dhe konsiderohet një ndër misionet detare më të mëdha të Kinës. Ti imponojmë Rusis paqen, ka qënë ky apeli që presidenti Ukrajinas Volodymyr Zelenski ka bërë në fjalimin e ti në Kombet e Bashkuara. Ai ka theksuar se për t'ja arritur këti qëllimi, duhet më shumë veprim dhe më pak fjalë. Volodymyr Zelenski i kërkoj Kombeve të Bashkuara të detyrojnë Rusin të respektoj statutin e OKB-s. Në fjalimin në këshillin e sigurimit, lideri Ukrajinas teksoj se lufta nuk mund të harrohet dhe shtoj se ajo nuk mund të marrë fund vetëm me bisedime, por nevojitet më shumë veprim. To participate in this meeting. Putin has broken so many international norms. Putin ka shkelur kaq shumë norma dhe ligje ndërkombëtare sa që nuk ka ndërmend të ndalet. Rusia duhet të detyrohet të pranoj paqen, kjo është ajo që në duhet, të detyrojmë të ulë armët, si agresoria vetme në këtë luft dhe si shkelësia e vetme e statutit të OKB-s. Presidenti Ukrainas pritet i prezentoj të enten planin e fitores presidentit Biden në një takim në shtëpinë e bardhë. A i ka në plan të diskutoj atë dhe me kandidatët presidencial Kamala Harris dhe Donald Trump. Më herët Zelenski kishte deklaruar se plani do të ishte themeli për çdo proces paqeje që do të negociohej me Rusin. Rusia vazhdon të jetë në gjendje të siguroj pajisje mikroelektronike për armatimet që po përdorë në Ukrajinë, pavarësisht sankcioneve që kanë rritur ndjeshëm çmimet. Në mënyrë që masat të jenë më efikase, ekspertët sugjerojnë ashpërsimin e tyre. Mikroqarqet, gjysmë përçuesi dhe pajisjet e tjera mikroelektronike nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kina dhe Bashkimi Evropian
vazhdojnë të gjenden në dronët dhe raketat që Rusia përdor në Ukrainë. Vladislav Vlasiuk, këshilltari presidentit Zelenski, thotë se Moska ka qenë në gjendje të plotësoj nevojat ushtarake pavarësisht impaktit të sankcioneve. Rusët vazhdojnë të jenë në gjendje të blejnë ato pjesë dhe të prodhojnë armë të reja, përfshirë raketa dhe dronë. Por ne jemi të gëzuar që rusët po marrin më pak pajisje dhe po paguajnë një çmim shumë të lartë për to. Vlerësojmë se në disa raste çmimet për pajisjet mikroelektronike janë 125% më të shtrenjta dhe në disa raste 300%. Kjo në tërsi përbën një dëm të konsiderueshëm për industrinë ushtarake ruse. Por, ndërsa Brukseli thotë se sankcionet po funksionojnë dhe janë çështje implementimi, Kjevi beson se ka ende shumë për të bërë. Ne propozojmë të vendosim sankcione ndaj gjithë sektorit financiar rus. Mendojmë se kjo do të dekurajonte institucionet financiare të vendeve të treta të bënin biznes me ato ruse dhe do të ngadalsonte në mos bllokonte çdo transaksion në përfitim të ekonomisë ruse. Ky është dhe propozimi më radikal që kemi parashtruar në tryez. Kur kanë kaluar 2 vjet e gjysëm nga pushtimi dhe vendosja e sankcioneve, ekonomia ruse deri më sot ka arritur të rezistojë dhe vazhdon të furnizojë luftën në Ukrainë. Ju kujtoj se për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota mund shkarkoni aplikacionin e Euronews.pl në App Store dhe Google Play. Kemi mbritur në fund të kësaj hapësire informacioni. Ju falenderoj shumë për vëmendjen.